portar un a cap mille. Normalisht kamera do t'ia mbërt me kap. Ne kemi në studio më në fund. Mirë më ngjesh Jason. Ç'kemi? Ç'kemi? Si jeti? Mirë. Po sa që ke ritmo? Faleminderit shumë. Sa kohë ke pa dalë në ekran ti? 4 vjet. Jo, pa dalë në ekran, jo, besoj se ke dalë të tjera. Jo. Nuk ishe dalë, është intervistë ekskluzive për ne kjo? Po, e para për 2 vite. Për 2 vitet e fundit, kjo është intervista e parë, po çfarë është bërë me jetën tënde, Jason? Mirëmëngjes njëherë, si u kthive? Se këto formalitete ti. Po, se kemi xhan Jasonin shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit që e pranove ftesën njëherë për të ardhur këtu në programin ton, sepse ti je në shkollë apo jo. Ore, le enkas për ne, vërtet. Po, mësim çik ato shokët e shkollës. Janë në klasë, nuk na ndjekin. Janë në klasë. Do shohin në YouTube. Mirë. Këtë do të përshëndesësh, po. Gjithë njerëzit. Kena një njeri që do të përshëndesë veçanërisht? Jo. Në një vajzë për shumë, në një shoqë? Jamër, jamër. A, s'kena një shoqë? Jo. A do të klasës tjetër, atë s'ke qef? Jo, ku të shkon me një ashtë, ku të shkon me një ashtë. S'kam në shkon, mund kesh një shoqë që e kemë përzemër se tjera. Jo, s'kam. Ej, di ke gjitha njësoj. Po, Jason, po je shumë i një orë, ti ke shkolla jote? Jam si kështu, si në zonës normalë, s'ka... Nuk thonë për shumë ata që jo. Jason që dilte në televizor... Jo, nuk thonë, në shushur i hirë që nuk thonë se së më pëlqen kur më marrin me të mira edhe kështu. Se? Sepse dua që trajtohem kështu, si thuet... Si njeri normal, jo si VIP që je. Je VIP ti apo jo? Kam qenë. Ke qenë? Nuk do bësh prap? Nuk e di. Po do ti? A? Do ti që të bëj? Çfarë do të pëlqen të bëje në ekran? Ka e dijen, për qatë... Për qëfar me ndonë ti se ke veçori të veçanta, po ke talent? Për... Betojmë se di, se po të dija do ishe për gjithë. Për shumë, këndon bukur? Ja. Ja, nuk këndon bukur. Aktron? Po. Po, deri diku? Deri diku. Deri diku, aktron. Po mirë, ti mund të bësh një prezentus fantastik, ta e që në fare këta rionën edhe të vishti. Hajde ullë. Jo me... Hajde ullë, jo me jo po ullë. Jo me jo po direkt, jo me jo po ullë të vëndi. Hajde, ashtë të bajkëm dhe ullë. Qarë do pysim një gjarë rionin. Apo, ka marim dore në avash avash të pysim që këtu njerë. Për shumë ti e thua më atë... E them të shikën, e them. Ha, njerë në... Po, i ke parë videot e tua të dikushme në YouTube? Së më vjen me i pas, së më vjen nostalgji. Se, ke qef që ke qenë aty, e? E, kam qenë i vogël unë atër. Sa vjeç ke qenë të aty? 7 i gjysëtet. 7 vjeç e gjysëtet. Po, vërtet nuk e thoja dot, apo e bëjnë qikë shqyqan? Betojmë që se thoja dot. Po, kur e mësove dhe si e mësove? Veç, më kalime në kohës, u këshu, mësove, ka dinë se si. Se jam shumë se këshu si. Po, e diti që të bënde shumë dreçant, ajo forma se si ti flisja? Kam gjuhë që po. Keni gjuhë që po? Gjitha nga mundja jo të i thosh e gjirat e ty ti? Apo të jepni në një këshu? Gjithëm po, gjithëm ja. Kështi mëson të vera? Ja, kështi mëson të vera. Kështi mëson të gjirat e ty? Si thua gjitha në televizor? Top secret. Top secret, okej. Dhe dhe kisha dhe sugjerime. Kisha dhe sugjerime. Po, është normale dhe ne kemi sugjerime. Ja ku i ke letrat aty për shumë, ato janë sugjerime tona. Që besoj se edhe ti ke pat disa sugjerime. Po atë periudhë që ke qenë në ekran, ke pas në një simpativ të veçantë për dikë? Jo. Do shta për Alketën? Se doje ti Alketën, se kishe Xhan? Jemi jo, po i kisha Xhan në gjithë. Po kë kisha më shumë Xhan, Alketën apo Verën? Njësoj gjithë. Sa i zgjithë që... Si ndaj vetë atë. Po mirë, Alketa ishte një qikë me veçantë, tani, sa të donë dhe shumë të poston të gjithë konë, Alketa të bëri shumë të njohur, të ndimoj Alketa për një gjë, po? Po, shpi, të shpia. Të shpia, të kompleks janë. Ja, jetoj të atë shpijat. Vashton jeton aty, o? Po. Po kur e more atyre, kur ishe kurthi Peter Panit? Po, ja... Atyre... Se keni pa episod në funit, jo? Jo, se pas kam parë, unë qërë ndodhi episod në... Eshtë kur nga ka ndonë shpinë. Gjitha të... Ato kalamajt e Peter Panit, që kam qenë unë. Përman ka i shpije? Jumë jo. Kisha marë pjesë dhe unë, kisha marë një shpije. Kisha dhe unë një fmita, kisha mirë dhe ishte taj qoja, no? Jumë jo, gjithë kisha një të një nga ato shpija që kam marë unë. Unë ato i pa shije kur hynë, për bona së kërë si kam pa. Lujte që grollin, se i aktor. Në ashtu, në pas taj, në pas taj i thanë, hy mërëna në shpi, në ashtu të shajtë si isha, se shpi e re, po shpi e re, të që...
Ani valla i edhe mua në këtë moshë më javë një shpi të re, do emocionohesha. Që që me të drejtë do emocionohesha. Po që a kishtë ndryshe kjo shpia e rej që more ti? Do më thonë se ishte... Dë shpia një plus një, se shpia që kam pasu në atjem fshat, edhe pse ishte didhoma i guzhi, a i të binë të në kokë. Qa thurë? Po kishtë t'i këshu dhomë të ndën? Ke shpia që kishtë më kërë? Jo, po isha me babin e me mamin. Po tani ke dhomë të ndën? Me nënën e me gjyshin. Aj, me nënën e me gjyshin. Po ku fleti? Fleke dhoma jota, fleke guzhina, ku fleti? Na i herë në kuzhin, na i herë të kuzhinat të shpia me mamin e me babin. Po mirë, patere, pëse të pëlqe ka kaj shumë të kjo shpia e re që të kanë dënë këta të kurthit për tërpanit? Ma shumë mirë, shumë shpia mirë. Qa ka ndryshe kjo për shumë? A ty kishe natyren, kishe fshatin, kishe barin, kishe pullat, kishe... Po këtu... S'kemi aj shumë mundësi që t'na bi shpia në tokë. Në kokë. E shumë e vakët si mundësi që t'u bi shpia në kokë. Po t'merë mali për fshatin a njerë? Po, po, kam... Qëfar të merë me shumë mali? Jo, para im... Asi mu i s'kam që kam shku për e t'unet. Qëfar bëndi kur shko në fshatë zakonisht? Iq, ri. Shëtit, ke shok aty? Po, s'ri me shumë, se zakonisht shkojnë... Se merë nona i gjyshi gjona atje, në fshatë, fruta e këshu. E të përqendrish në fshatë, po. Sari në fshatë zakonisht? Sa ditë? Një ditë. Dy ditë? Jo. Më shumë jo? Jo, më pak. Më pak? Më pak, Rike. I përqen ka qyteti me sa po kuptoj? Të përqen qyteti, do më thë. Ka më shumë shok atje. Ku? Në qytetë. Qytetë? E. Po si kalon ditën ti tani? Mi është super. Super kalon? Shkollë? Vinë në shpi, bëjt e tyra taj bukë, ri. Po këshu, jene i qikë në zënë si mirë, apo janë? Po, jam. Jam. Se më zagën janë? Jo, kam vërte, me sotarë në klasës 5, 9.3. 9.3, përse se ke 10? 9.3, të që nge flakë fare. Se se ke 10, shqiptare të pikë. Përse ke 10? Vajzat, me 9.3, thonë ta kështë 10, djemët. Kur shohë një djallë që ka 9.3, është zotë. Po, kush ta ullë, cila lënd ta ullë me sotarë? Jemi jo, si është, këshu, tjera 9, ta 4 gjënë. Qa lëndë e ke 9? Shumitat e lëndëve. I ke 9? Po. Po qa ke 10? Së është njeri ju perfekt, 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 të ashtë që. Së mund t'jetë perfekt, perfekt. Cila është lënda jo të preferuar? I kam gjitha i saj. Ani një dalim se lëndët nuk mërzite. Në fillim kam pas matematikën, po tani në klasë 6, lëndët janë bo këshu, janë bo më të bukra gjithë lëndët, edhe pranaj, tani kam gjitha i saj. O, Jason, po këshurjet e sociale, kam parë që ti ke, o? Ke dhe ndjekës. Po TikTok? TikTok kam. TikTok kam. Kam pas, më fakt. Po? Po më shumë Instagram, o? Po këshu sa ndjekës ke? Ku? Në Instagram. Ishin e 20 e cakë. Po, që a thu ti, po meresht ti me këta ndjekësit ti? Mami, mami. Je shumë i famë shumë tani, tani si na thua ne që shkon në shkollë dhe je i zakon shumë, ti si i zakon shumë, ti që ndje shumë i famë shumë. 120.000 vete, kupton sa deputet nxjerë ti? 201.000 ka pas, po. Ke pat, po ka pas pakërënje, normale. Po ti sa deputet nxjerë me 120.000 vete? Sa? Po minimumja 10 deputet. Dhe bësh politika? Ja. Jo, po më tregojnë që këtë vërtetëm, pse nuk ishe ti këto videot e tua në YouTube? Kam video në YouTube-un? Po, që dela t'u ke kurthi Peter Panit. Që isha? Nuk ishef? Aha, ato t'Peter Panit. O, ato. Ato si shofën se këshu. Si shofën se më vjen për qëjtë këshu vetën më përpara. Po, pëse t'vjen për qëjtë? Kam qenë shumë i vogël, janë. Emocionosh, kur ishe vetën. Vjen nostalgji. Vjen nostalgji asaj kohë, po e ke takuar Malketën? Jo. Kam sa që se kam taku. Ka e dinë, thish, kam sa që se kam taku. Po pëse si ke shkruaj të urtit, ti thua që të takoheni, të mbani kontaktet. Dë shkoj e prap ti, po të fton të ajo të kur, të i Peter Panit? Po, më mirë për mu. Më mirë për ty, po pëse? E në më mirë për ato, po. Së do ishte keq edhe për ty, pa dyshim, se do të rritë i prap populariteti. Po se qatë mirë e ketin që se dela të ke kur, të i Peter Panit? Apo knaqë? Po, është qef, njëra nga gjonat, e dyta mundem kësho të marrë më shumë ndjekës. Për qenë ke shikë më shumë ndjekës? Jo, në fakt, unë se kam kësho gjotë madhe, po, se kam gjotë madhe të kemë shumë ndjekës e. Mami e mba në Instagramin? Po. Që se ka me rëndësia, që që mami e mba në Instagramin, po. Dëgjo, po kush është personajë që të ka bërë më shumë për shtypje ty ke kurthi Peter Panit? Gjithë
ishin ja. Shumë mirë, po s'kam që me thonë të ashe. Një që ke për shumë shumë që t'ka pëlqyër shumë kërë këta kërë. Nga ta tëftuarit, thua ti. Noizi. Se? Kam qenë fanci, jam, kam qenë dhe jam akoma fanci që menë në mas noizit. Cila është nga e preferuar e noizit që ke ti? A shika gjitha të. Po, po cila është e para gjitha? Nuk kanë besu më pëlqenë më shumë se gjitha. E mbalë më në incop të këngës? Tani për tani jo, se sa jam... Ne, nuk kam besu që a thonë. Këto nuk kam besu, një di do vina, kërë do shkona. Këtë se majme në. Po, se të pëlqenë noizit ty për shumë? Super rëper. Të pëlqenë se është super rëper. E që ta i kur të akoj? Ka maj me një unë të tërë. Se ma me në tishtë ka thënë noizit ty kur të ka taku, e? Unë kam të që, unë pa kam që jam zhjumë nga gjume. Oh. Me të drejtë, tani na bëmë pyetje para 3 vitesh. Po, kështu... 4! 4 vite. Shoqe ke? Ja. Nuk ke shoqe. Ke në njërin që ke qef? Ja. Nuk ke në njërin që ke qef. Po në njëra që të ka propozuar që ke qef? Ja. As kjo s'ka ndodhë. Je i sigurt? Pa. S'ta e them, mos ta them atë emrin që e diun? S'ka njëri, për votë, që këshu, s'ka njëri, ke marrë informacion ka bim. Ta, shiti Jason, u njohe të këj formati që ne po flasim, se bëje pytje shumë pikante. Ca i bëje vetë, sa ti thoshin aty. Tani, me qënë se ti bëm pytje pikante, bëj një pytje pikante Arjonit, si prezentu si artëshëm që do bëhesh. Me ndohin qikë dhe na e bëj një pytje pikante. Me ndohin të shiti qikë se. Sa i në qikë do? Do të mi aftojnë 4, 3? 3 minuta, 3 minuta. 3 minuta, sa janë 3 minuta në ekran. Ose 2, s'ka. Jepi, bëjt për din e parë që të... Kuriziteti këti për Arjonin. E ta shi, a ke dashur që në fillim, që t'u bëje prezentu se këshu, apo t'ka ardhur tani nga fundi? Tani nga fundi. Tani nga fundi në fillim doja të bëhesha poet. Mirë, edhe i pytje tjetër. Po. Shef si vim pytje, Daria Dar? Ja, vash, vash, po. E funit kjo, e funit. Ja, ja, bakë të në tre pytje. Okej. Hajde. Lodhe shumë tani në këtë punë? Jo, nuk lodhe më fare, është punë shumë e bukur, është punë shumë frimëzuse. Tani, më të mirën, e kemi lonë në fundë. Në fundë, po. Po, të pëlqenë shumë televizionë? Më pëlqenë shumë televizionin, po. Kjo ishte pytje pikante. Jo, me jo, po. Për shoqet pyta. Upa. A, këshu me sugjerime, si të Peter Pani, thua ti. Pyta në qik për shoqet. Po, t'jo e ime. Do më pjesësh për në një gjë? Në të mojnë qik, Arjoni për goca. Si jam tipi që i nga të smoj tjerë. Ti nga smoj tjerë. Êshtë gazetar serios, dajme, së është gazetar që për nga cive. Êshtë gazetar serios, Jason, i cili ishte iftuari i programit për ditën e sot me ne. Një bised. Një bised. Bised të kanë shme bëmë së bashkë. Jason, au për shumë qefi që u takuam prapë. Falem derët shumë. Këshu në përmjet ekranit të kishim bako. Do doje ti të merje për sëri pjesë në një format televiziv? Mirë. Atëre bëj një thirrje Alketës që të të marrë ke kurthi Peter Pan. Kemi Alketës, më kemi dhe zotin Droshin këtu. Si dihet? Kemi gjithë ato. Jo, për formatin e fëmijëve. Kam gjithë ato veta. Hajde një herë bëj një thirrje Alketës dhe Verës. Kush det? Se un si zgjedh njerëzit kështu. Kush det marri, kush mos det mos marri. Sa puna ime. Po, përshëndet Alketën ti? Po. U harro me përshëndet Alketën. Po, përshëndeten çik Alketën tamam. T'fala. Ku ti bëj t'falas? Po, po Verën, ta falenderojmë dhe Verën. T'fala. T'fala Verën. Jason tani do ta mbyllim me një fjalë. Ju du shumë gjithve. Që ne ta kuptojmë që ti e thua tani gërmën kë, thuaj krokodili, kafshon. Krokodili, kafshon. Karamelën. Karamelën. E shef? Zdoj gjë për mirësohet. Jason, falemderit shumë që erdhe në program. Falemderit. Ishte shumë kënaqësi. Falemderit gjithashtu edhe për mua, shumë kënaqësi. Sa i edukuar që është, më thash që shumë të mirë, je vërtet një djalë shumë i mirë. Shumë falemderit. Shpresoj të bëhesh mjek në të ardhmen. Do të pëlqente të bëhesh mjek? Se s'do konkurent. Shumë vitëmsim, shumë vitëmsim, shumë vitëmsim. Më mirë prezantues thua. Si përfundim çaj vendosën profesionin? Nuk e di se kam zgjedhur akoma. Se dim akoma. Po Jasonin me siguri do ta kemi përsëri në programin ton për ta zbuluar edhe profesionin që do ketë në të ardhmen. Faleminderit shumë që erdha. Faleminderit shumë që më ftuat. Pas 4 vitesh. Ne do të jemi pas 4 vitesh. Do të jemi në një video material apo jo? Eksakt.